nga e dimre që kanë zemër ato. Allahu na tregon: "Wa ma tukhfi suduruhum akbar." Çka kanë zemër, Allah më e madh se çka është faqe. A mund ta parandosh këtu dhe gjithat helme nxjerrin për muslimanët, gjithat helme nxjerrin për muslimanët, e për media, e gazeta, e propaganda. Apo Allah thot, ama mrena shpirti çka kanë? Allah më e madh është. Allah më e madh. O vetë vesh kështu para mendoje. Allah ka ndash me vra Muhammed alayhis salam. Ka ndash me zhduk Muhammed alayhis salam. Dhe kanë provu disa herë me vrat dhe kanë tentuar me myt pejgamberin tonë sallallahu alaihi wasallam. A mund ta paramendosh ata sa urrëti kanë pas për ta? Tentativat vazhdueshme me vrar Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Allahu thotë qad badat, ai urrëti është faq, a mrena çka ka? O shumë më e madhe. Për këtë arsye vëllezër, Allah pse na tregon që ti ta dish. Dhe kur e din, është gjysma e preventivës, domthon është e kryer nga se ty të kallzu, i marr masat dhe pozicionet e duhura. Për këtë arsye, Allahu xhelle xhelaluhu na tregon neve për brendit e disa për njerëzve që mbartin në gjoksat e tyre, për çfarë arsye? Vetëm që besimtarët kanë kujdes. Këtë kujdes. Pra, nëse ai ka folë në xhims, llafi urrëtie. Edhe një ton urrëtie më ka. Edhe një kallaballok urrëtie më ka, ti nuk e sheh. Nuk e thonë të tërën. Flasin sikur thotë Allahu xhelle xhelaluhu, yelun alsinatahum, e dredhojnë gjuhën. Nuk flasin qartë për pabesimtarët që e kanë luftuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam.